Kjo është lahuta e Malsis, që disa decenje me radh bie në një fshat në rrafshin e Pelagonis. Fshati Lazhan gjendet në mes prilepit dhe Krushevës. Ka një 300 shtëpi dhe mëse rreth 3000 banor. Gjendet në rrafshin e Pelagonis. Në thanë se është fshat mjafti pasur dhe organizuar. Por problemet e infrastrukturës primare më nuk bëhet fjalë. Ata i kanë zgjedhë me vite më parë. Me shtëpi të bukura dhe infrastrukturë të pasur, Lazhani ngjan një qytet të vërtetë. Lazhani ka edhe strukturë heterogjene nacionale. Jetojnë këtu maqedon, boshnjak, musliman, e në mesin e tyre edhe një 40 familje shqiptare me mbiemrat e fiseve Shkreli, Bibaj, Çelaj. Na thonë se këtu erdhën nga Sjenica, nga Sandxhaku, por edhe atje ishin ardhacak, sepse atje ishte përngulur regjimi i carit, nga Plava, Gucinja, Rugova dhe Malsia e Madhe. Disa prej tyre arritën këtu në Sandxhak nga Malsia e Shkodrës. Ata të moqimi para dedave mi, qënë kënë atje në Albani, ato e në ranë gjak. Të zonit janë pomirit, kur janë pomirit, janë pantu. Pas janë pantu, opet s'kanë mujtë bashkë, s'kanë mujtë me folë, s'tunë bashkë. E kanë lëshu tre vlazen, atejna, tre janë petë atje, kushrin, të e aty në vlazen, kushrin janë kënë,
Familia ty në opjet atje, në Malishi, a na jem ik në plejta në Rugov, pe i Rugove të monit, për vak Turkies, kërë kjo janë Turkie në vatë këtu, atëherë na i kanë marë tokën, njën kjanë i disa bega këti, që kanë pas ka 10 katon dhe tina, i kanë dhonë për kiri tokë. Të ndikush e ka ble, pagua, ndikush i ka pet gjabe. Na e në petën një në marrë të i Rugove në Borostic pej tanë. Sanxhaku? Pej, jo e në Sanxhak. Pej Rugove në Sanxhak. Të zonit, unë e jom, unë e kom djalin. Mehi, një, unë jom dy, i Sulejmonit, Sulejmoni jo tre, Sulejmoni Lushës katër, Lusha i Ferizit 5, Ferizi Hasanit 6, Hasani Tahirit 7, Tahiri Gjeloshit. Gjeloshi e Maroshi jënë kënë vlazën katolik, e jënë po Turqit të plejtë atat parë tantë. Dhe më thënë kam pranu muslimanizmin? Po, atë. Para 7 brezave? Para 7 brezave. Na shkoj jetën në lëvizje biro, na thot Qamil Shkreli, ose si që e quen fshatarët, Gjadula. Mbi supet e vetë ambon më se 70 vjetë, dhe në vete ruen 3 vend banimet e tija, Lazhanin, Sanxhakun dhe Malsin e Madhe. Na në Lazhan që ka i marrë këtu Shkrele, një se mëna po dhe tjertë tonë që ka i marrë këtu musliman, kanë kujtoj me shku për Turqki. Për Turkio putë rrugët e onit, nuk vazhëshin të vasike, na jem petë këtu. Betët këtu, a? Këtu e kem bletë e zonit tokën tonë, këta që në shkua për Turkije, na tokën e tyne e kem blia. Në familjen e Shkrelit, me gjelozi ruhet portretit e të parvet. Ata zën vend të posaqëm në balinën e murit të dhomës, kurse Gjadula me admirim flet për baban, dajen, dhe gjyshin e ti. Si dje më kujtohen shpërngulljet tona prej Malsis në Sanxhak, e prej andej këtu në Lazhan. Prej këtu duhet të shkonim në Turqi, por ja, e deshi fati dhe mbetëm këtu, që së paku nga në njëherë të komunikojmë në gjuhën e të parve tanë. Na në Lazhan që ka i marrë këtu Shkrele, një se mëna po dhe tjertë tonë që ka i marrë këtu musliman, kanë kujtohen me shku për Turqki. Për Turkio putë rrugët e onit, nuk vazhëshin të vasike, na jem petë këtu. Jon shkua, jon, 100 shpi jon tante atje, në Turkije, pe i familisë tonë Shkrel. Ama na jem petë këtu. Edhe plej tanë kur jon ardhë, Shqip kanë folë edhe na të që jem ardhë këtu. Edhe këtu, Shqip folim, na të plej. Kjo o Madina, e po i këthejnë gradë, ati po i manë Bosnjaket, e po mësohën për bustyrën e të vonit, moshën po folin Bosnjak, se në Shqiptarë. Dhe me thonë, generata e re, dalë nga dalë, po asimilon gjuhën, a? Po asimilohet. A, na të pleqë ka jemë, na sa më Shqipë kemë folë. Gjadula ka 4 djemë, të gjithë e flasin gjuhën e të parve të tyre, Shqipen, por shumë është i brengosur për nipërit dhe mbesat që më nuk e flasin gjuhën e të parve. Këtu përfundon rruga e historisë shpirtërore, na thot Gjadula, dhe ngulit shikimin në portretin e babas, që mbi kokë kishte mbajt kësull të bardhë dhe përshtjellak rreth qafës, ashtu si dikur visheshin burrat e Malsisë së Madhe. Pason kafja tradicionale.
Flitni ju gjuhën shqipe këtu në fshat ajo. Ne rrezumim. A? Ne rrezumim. A baba ju ta flet shqip? Priča on po malo. Zna dobro, ali ja ne znam. E ti? No. Nuk din, nuk din, a? A jeti pe fshatit tu? Ne znam, ne rrezumim. Ne. Po pse nuk dini shqip? Pa nismo učili od stari, oni su slabo su nam kaževali, znaš, albanski, mi nismo učili, pratili. Sa društvom bosanski bi pričali najviše i onda bi zaboravili albanski da pričam. Do me thonë, e shkrinit gjuhën Shqipe në gjuhën Bosnjaka, apo? Ja, ja, pola sa pola. Pola, pola. Pola, pola. Vizitojmë edhe familjen e Aqif Shkrelit. Nuk kalon shumë kohë, dhoma mbushet për plot me bura, ashtu si që dikur ishte tradita në Malsi. Dhe pas pak, fillon kanga, ajo e vjetra që u këndua dhe ende po këndohet në Sanxhak, na thot në mes tjerash Niko Qiri ynë. Aqifi, edhe pse shumë i ri e lëshoi fshatin e tij në Sjenicë, me admirim kujtohet për vendlinjen për këngët kreshnike që i mësoi nga yjati i tij. Ata ishin plot trimëri, plot bujari dhe krenari. Ilim në Sanxhak, në Katund, Katundi thjet Boroshtica. Babën në kompas shqiptar. Po baba em të vona u martua me Bosnjake. Thime e babës të njëmi në shkua pas nonje të vona, s'kanë fol, shqip, po më shumë ditë kanë fol Bosnjaci. Jo në shkua pas nonje. E une që 20 vjetë, 22-3 vjetë, jom artë në Makedoni, me thmi, me grua, me tona, tash që 20 vjetë, është se e kom martua djalin, me shqiptark, dhe i katundit për i zhitoshe, e tash edhe kom njipën e kom nona e saj, mu të bohe që kam e mësua tash dhvine e saj me folë shqip, se mu të harrohet gnuhe shqipe. Më thonë e këtheni gjuhën shqipe në familjen tuja, po? Po, vezë në të këthejm gnuhen në familjë tim, se du me harrua gnuhen e vetë, se na em asti lemun të teshtjën për i rrugove. Dalim sërish në për rrugët e lagjes së Shkrelajve në Lazhan. Thuja të gjithë ishin kuptuar për vizitën tonë. Të rinjtë na shiqojnë pak me habi e më të vjetrit na përshëndesin në gjuhën tonë dhe të tyre. Ne i shikojmë emisionet tuaja, por pak keni këngë me Çifteli dhe Sharki. Ata na kujtojnë rrugovën, malsinë e madhe, veriun. Ajo është jeta jonë, Sharkia, na mbush me mall dhe vrerë. Morem qela, thirëm. Morem qela, po. Ju? Murzel Goqi. Ju jeni ardhën këtu, apo prej nga keni ardhën? Po e marrë prej preshterit. Sanxhakut jenë prej preshterit. Prej Katundit Ugla. Ugla. Opshtina Senica.
Isenica? Po. Po, a ka atje edhe tjerë fshatarë që flasin gjuhën tonë? Ka 36 katundi e flasin. Po ato vishen shumë veshje kombëtare? Veshën tash e kanë të Evropë, se janë i këta tjetë, i kanë edhe plisat, i bajnë, e tirë që edhe tirqi, edhe shamë. Po, edhe shanglat, shamijat. Po më thatë se edhe vlau i ytë mban ashtu. Po e ban. Tirqi ti ba, ka syretin ti ku këtu, pas po më të gjejmë. Ti kur shkon atë ja, vishesh ashtu atë, bo, aj, ke qef ato të isha? Po i kom qef të isha, shumë, sa li, si kom bajt kur. A këtu po i humni dal nga dal edhe gumën, apo? E u humë gjumë. Po pse e humni asë, mundën i ti mësoni u... Kemë shkolla s'kem. Shkolla s'kem, ja? Në më thonë arsuja është aty. Pse s'ka shkolla dhe s'mësohet gumë, apo? As për po, për qata, për qata. Jem pakit këtu nuk jem shumë vetë. Në kena martua. Edhe? E kem hup vetën. Dhe me thonë, guhën e nonës për Shqipës e keni po për shnjakishtë. Edhe nonën e babën shqiptari konkret. Të pranishëm në otë, me admirim e kujtojnë Zaim Shkrelin dhe ndërkohë sjellin portretin e ti. Në thonë se ishte virtuoz i dalluar dhe luante në Lahut dhe këndon të gjitha këngët e Malsis. Këndoj për Malsin deri në frymën e fundit Zaimi. Shpesher shfletonte edhe një libër duke na treguar se e kishte shkruar këtë një prift i quajtur Fishta nga Malsia. Na thot Xhadula. Me siguri, fjala është për poemat e Gjergj Fishtës nga Lahuta e Malsis. Urvatën të na e gjejnë, por nga kjo as gjurmë. Ndërkohë, në odën e Aqif Shkrelit edhe më tej vazhdon kënga, ajo e vjetra, e viteve të 50-ta. Ajo popullorja të cilën e mësoi Aqifi për ta kënduar në Turqi, por ja, e deshti fati që atë e këndon në rrafsh të Pelagonisë. Vetëm një 2 kilometra larg Llazhanit gjendet fshati Borin. Borina i takon komunës së Krushevës. Ka rreth 100 shtëpi dhe afro 1000 banor. Borina rriestruku rrëzmalit dhe thellë merr frymë ndër vite, ndër shekuj. Borinasit kryesisht merren me bujqësi. Kulturë kryesore e cila siguroi ndër vite ekzistencën e borinasve është duhani. Por tani edhe kjo kulturë industriale nuk është mjaftueshme për të siguruar ekzistencën, na thon borinasit. Andaj shumë familje morën rrugën e gurbetit në shtetet e Evropës Perëndimore dhe gjetkë.
para ca vjeç mirë jetonim neve, ma qitaj, neve shumë keq jetonim, shumë zi jetonim neve, në këtë fshatin tonë, në gjithë fshatë, fshatarët në këtë pëllëganin. Duonin si mjetë ne morën neve për pare, një për pare, në taj paret nuk një apin, taj në apin ka 1500 miliard tjetë që në kaur, ma zi më shtre mujës. Me ato po në shumë trona, ne i kimi shumë trona, duri në e këto social në pomoqë, i kimi social në shumë penzionë shumë qëtrejnëta, a soni mu lujmë ne me duonit, që i punë ne fshatarët të duonit. Nafti jo ishtë shtrejnë të keneve, gjenë jeno, shtrejnë të për e ne, a nuk kimi parë. Për ju është shtrejnë? Oj, ne, e ne nuk kimi zotit, sot, një fshatarë me usmo, nuk mundet në doktor të shkua. Kemi mjekë të shkua, për me të pomosh për me ngarkovë. Bitisë në shkollë në mesme, e bujqësisë, anë kom tjoni punë somun, 6 vetë, mas 6 vetë që këm kanë zerën si teknologjke vishakën e taj jom, momentalisht kom tjoni pa punë, taj kom qelu një në dyqanën me azanimitëm, me duhon, me grunin, e në sena i vonë majmë, a me shumë jetë e ronë të kini. Nuk në pagun me duhonin, duhonin e merë pa pare. Sa u e pagun? Po 4.000 dinarë në kilën e pagunin. Plus asajnë... 4 miliard? 4 miliard, a thomi, a në paret në gjatë vakat nuk në jepën, a ne nuk kemi pikus të në resim gjallë, e në të shtohu, ma e laktarajmë, në që i me... Me zorë? Me zorët. A du të mbjellë një prap duhonin ju? Po, nuk, kam e që shqita se të prunë qitërë, se veç me duhonin, kjo venë këto veç me duhonin me grunë qitërë, nuk ka, nuk prosperon qitërë gjokë të këneve. Por a fërstisht sa tonat duhon në zjerën nga katun dhe juj? Po, ka ne ka 3500 kg duhon qitërë një familje. Po, ashtu, monopolë kemi një një kupë të punë të Kurshovës, në qitohë që është e punë të... Punëtorët që në përsezonë që kërë një dhe dohoni, atë e punësojnë ato të vetit njërës për ofësinët për komunës Kërshevë, a për kërë nuk kasë njërë të punësumën. Vetëm ka ne poverenik, e natë një modë borina, një modë qëtër fshatën që shtu në rohen. Dëmë thonë ju, vetëm e prodhoni duhonin dhe nuk e shfridzoni mirësit e duhonin. Po, që shtu. Prej para disa vjetësh, në borin e erdhen edhe nga Bosna ose respektivisht nga Sanxhaku. Një nga ata jeni edhe ju. A mund në thoni se si u pranoj keme e disi juve, si jetoni këtu në borin? Po, ne bashkë jetojmë këtu me shqiptarët, bashnjakë edhe shatët të rethët, ka në Maqedonë. Ska problem, jetojmë krytë bashkë si punëtorë, si fshatarë, ka në e politikës ndërtashë. Dhe me thonë, halët i kenit për bashkë ta? Halët i kemi për bashkë krytë. Pletësej të thonë, jonë shprangull nga Sanxhaku, që ishë 54-53-in, jonë të i letun, jonë bashnjakë. Shkollën e lartë pedagogike kom krinë në manastirë, grupin klasorë, punoj këtu ishte 15 vjeqë në gjurën maqedonishtë, gjurën në Shqipe kom sëvë këtu pi rethi, këtu pi katoni, se kom letë këtu, e ne sotë e sotë roj me shqiptarët, s'kas një farë problemi, kretë si katunarë, si popullë, jetujmë, punojmë bashkë. Fëmija tonë është mëson të ndërtashë maqedonishtë, e nda ne vëmë mësojnë taj në Shqipë, e taj me shkolla Shqipe në isen shumë ronjimi këkje onë ato, ne imi pagës, nuk imi të knoqën pi komunës të Tetovës, pi komunës të Kërqovës, slabë këj i roni tonë, fëminë tonë, një prima isina që këto që i bitisin të dobët, ama nuk imi hiqë. E në ato, u biseduaj, si pa që jo pështaj në Stetovës, të Gosivare, të Kërqovës, që që zanë dhe shkuje, për ke fëmija to në baveznot primajtet se në kimi ishë. Ne ke fshati to një mësos në kimi në gjuhën Shqipe. Kimi për i katonit cërlisht një katon një mësos. Ki gjalli që kimi mësosin për katonit to në është për mëson makedonisht. E ne nuk kimi sot, e nuk ka këti... Këtë i shkrojmë se allot tonë neve sot, na shumë rronë jemi. Për skaj të gjitha vështirësive ekonomike, në Borin, arsimi nuk është lënë pas dore. Sot, Borina mund të mburret edhe me numrin e të arsimuarve në fshat. Çdo të thotë kjo shenjë? Kur është rrugë? Kjo stok ose...
Qua me mine mini pi fshati Borin, normalisht. Selman Sinani, nga fshati Borin. Ju jeni me profesion? Bojcine, kom... Fakultetin e bojcis? Fakultetin e bojcis, po. E ju? Inxhinieri metalurgjis. Po, sa kohë ka që keni mbaruar fakultetin dhe nuk keni gjetë punë, edhe pse këtu është pelagonia, është starti pelagonis, dhe me thanë se ka nevoj për inxhinier agronom, por ju sa kohë pritni punë dhe pse dheri tash nuk keni arrit hinin punë? Fakultetin të bëjqis e kam të maru me që ishan 87 në sene, ala presi punë, ju si që thatë, kjo është pelagonia, bëjqia o duhet tjetë e zhvillime me shumë, mërë po, s'ka punësimi jo është sa si ma e rëndë, ma shumë për ne shqiptarët, muslimon, konkretisht e thamë. A jeni drejtu dërim tash për shumë institucionëve, së organizatave dhe ju kanë refuzua? Si gjithë njëra jo së shkërgjua, ma shumë e rrimi drejtu, nëse zërën mujë që shkujmë, ne kërkujmë për punësim, po ato shka ku është e nëska punësim, si i thajnë kjo teknologjike vishak vjenën. Të pritës teknologjike? Pa. Ju? Punë jam inxhinieri metalurgjis, që 7 vjetë ku presim punë, dhe i vetëmi në komunë Krushevës, inxhinieri metalurgjis, po... Që 7 vjetë s'ka pas mirë kuptim për punë, edhe s'ka perspektiv tash për tash si shkojnë punët. Andikon kjo keq ose negativisht të ata që dëshirojnë të arsimohen edhe ma të tje? Por shemu, mos punësimi juj ndikon me siguri? Mos punësimi ju ndikon ke fëmija shumë. Se për të fëmija, ja tash për shembol neve di vejqimi, ka edhe pi bashnjohive një 3-4 vetë, ato janë më ishin në punësimë në busën. Ka Bosna, ka Sanxhaku, a që, ato nësësaj e gjithën një vend. Neve se gjithën vendin. Me njerë e fëmija, se vetë si fëmija, ja këtë fëmija që që e inqizut, thotë, këshire e mini për shembulla, Selmoni e marun fakultetin, presin ka 8 vjetë kanon, punë s'ka, edhe thonë s'ka përse të mësojmë. Ajo ndikon edhe ke prindit të fëmijisë. Me njërë edhe prindit të fëmijës e thonë e njëjtën fjallë si e fëmijës. Ju pajtojni me këte? Po, pajtojnë plotësisht me atë. Dhe tash për tash problemo dhe ke fëmijët, interesi ka ronë shumë. Dhe njërëzit tash nuk shofin e farë perspektive për shkollim, për punësim, që shkollimin varet prej punësimit. Pa punësim, s'ka shkollim. Nuk është e perspektivën? Nuk ka perspektivë, nuk mundet të gjejë vendin të vete dhe s'ka nevoj për qishë. Borinësit gjatë dy viteve të fundit mburen edhe me ate se arritën që të kenë mirë kuptim që fëmijët e borinësve sërish të mësojnë në gjuhën antare. Deri me ta zhvillohështë e mësimi në gjuhën Macedone, prej vitit të kaluar, për herë të parë, u hapë paralelja në gjuhën Shqipe edhe atë në klasën e parë dhe në klasën e dytë. Ky problem u zgjodh me pajtueshmëri të ministrisë dhe të organeve kompetente të shkollës. Po sa nxënës keni gjithsej? Tash gjithsej momentalisht kemi 14 nxënës dhe punojmë me paralele të kombinuara. Në klasën e parë kemi 4 nxënës, të dytën 6 dhe në tretën 4. A keni këshu vështirësi rreth zhvillimit të mësimit? Po, normalisht, duke pas parasysh faktin se kemi paralele të kombinuara, kemi edhe vështirësi, por disi ato i te kalojmë pak me mundim më tepër dhe me punë më të tepërt. Po, fshati është i madhë me sa duket, ka mëse 100 shtëpia, po. Si ndodhë kjo që fëmijët ketë kaq pak? Kjo ndodhë, fenomeni i gurbetit ka ndikuar që numri në nxënësve të jetë më i vogël, ka raste që familje komplete të janë që kanë shkuar në gjurbet. Edhe ky është me siguri edhe shkaktari më i madh që është numri i vogël i nxënësve në këtë fshat.